Mirëmëngjes, përshëndetje Ministrisë së Bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10 ndaj së pari ngjarjet kryesore. Mbrëmjen e djeshme është mbyllur pikë kalimi kufitar në Mirdare për shkak të vendosjes barikadave nga serbët rreth 2 kilometra nga kufiri. Ministria e Punëve të Jashtme thotë se grupet kriminale serbe kanë bllokuar pikën kufitare. Presidenti Vučić ka vizituar disa njësi ushtarake. Në Ukrainë, në 24 orët e fundit, sulmet ruse kanë shënjestruar Khersonin, ku është bombarduar një maternitet. Në këtë qytet janë hedhur 33 raketa ruse. Sulmet janë kryer edhe në Sumi, ndërsa mëngjesin e sotëm sirenat e alarmit kanë rinisur të bien në Kiev. Bota vjet sërish në alarm për përhapjen e Covid, teksa Kina ka hapur udhëtimet për turistët dhe regjistron 250 milion të infektuar me 5000 raste çdo ditë. Në aeroportin e Malpensës janë rikthyer tamponët për turistët kinezë. Masa në aeroportet ndërkombëtare gjysmore pasi Kina shpalli heqjen e kufizimeve. Lokali me emrin Votra në zonën e Brylit këtu në Tiranë është shkrumbuar nga flakët e zjarrit mbrëmjen e djeshme. Zjarri kishte rënë një lokal ngjitur me të, por flakët kanë përfshirë edhe këtë ambient i cili është djegur totalisht. Në këtë ngjarje regjistrohen vetëm dëme materiale. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e Partisë Demokratike për ngritjen e një komisioni hetimor për çështjen Beketi. Në vendimin e gjykatës lexohet se kërkesa e deputetëve demokrat nuk plotëson standardet kushtetuese për ngritjen e komisionit hetimor. Dy armët automatike, silencjatori fishekët dhe uniformat si ato të policisë që u gjetën nga Renia në Fushkuqe, gjetë aksionit për kontrollin e shtëpisë të shumë kërkuarit Ervis Martinaj, u janë nënshtruar ekzaminimeve. Thank you.